Besimtarët e krishterë në Shqipëri po festojnë lindjen e Krishtit. Sipas traditës, besimtarët katolikë në disa qytete të vendit mbajtën meshën e shenjtë, që filloi rreth orës 11 natës së të shtunës. Këto që po shihni janë pamje nga kisha katolike këtu në kryeqytet, ku 10 qytetar morën pjesë në meshën e shenjtë. Ndërkohë këto janë pamje nga kisha katolike në Shkodër, dhe këtu besimtarët katolik morën pjesë në meshën e shenjtë. Ndërsa sipas traditës, besimtarët ortodoks mbajnë meshën e shenjtë të dielën. Meshë për Krishtlindje u mbajtë edhe në Vatikan, ku Papa Francesku nga Roma bëri një lutje të veçantë për fëmijët që kanë humbur jetën në luftë dhe për ata vogëlush që vuajnë ende pasojat sot nga lufta në Ukrainë.